qofse nuk do ta perceptonit veten tuaj si sklever të numrit 1 të kësaj afere që mungon sot në sallë, të parit qeverisë, edhe ju sot nuk duhet flisnit për asgjë tjetër. Përveç se për atë që jeni kapur me presh nduar 430 milion euro minimumi afera inceneratorëve. Ditë për ditë shqiptarët po dëgjojnë përmes komisionit hetimor për inceneratorët faktet dhe dëshmit se si ka ndodhur kjo vjedhje. Kemi vite që e denoncojmë, po për herë të parë faktet se si ka ndodhur vjedhja po dalin para syve të shqiptarëve. Se si është ndërtuar dhe strukturuar skema, se si është paramenduar dhe mirë llogaritur vjedhja e 430 milion euro nga parat e shqiptarve, të taksave të shqiptarve. Skem e cila përfshin ministrit kryesore dhe kryeministrin. Ditë për ditë, komisioni po zbardh se pse Edi Rama nuk mund të lajë duart, apo si që tha dje, gishtat nga përgjegjësia duke bërë kurban vetë ministrat, të cilët shumë shpejt do të fillojnë të përballen me drejtësinë, sepse siç e kam thënë, megjithëse ai e ka mbi emrin Koka, në fakt është vetëm bishti kësaj afere. Njerëzit e kuptojnë fare mirë se koka e këtij korrupsioni është në fakt koka e qeverisë, është Edi Rama. Komisioni po vërteton se asgjë nuk mund të kishte ndodhur dhe nuk ka ndodhur pa mbështetjen, nxitjen dhe miratimin e tij. Kjo është edhe arsyeja, le t'ja kujtojmë shqiptarëve, sepse Edi Rama e mbylli komisionin dhe u rihap vetëm pas presionit të opozitës dhe faktorit ndërkombëtar. Por e vërteta vetëm ka nisur çpaloset. Është vetëm çështje kohe. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.